Grade 6, The Lost Island of Atlantis, pra ishalli I humbur I Atlantikut. We'll firstly check the keywords, pra do të shkojmë mirë fjalët të kyçe, fjalë e reja. Date back to. Date back to have existed from a particular time, pra daton. Philosopher. Philosopher, someone who studies or writes about meaning of life. Filozof. Peaceful. Peaceful, quiet and calm, I qetë. Create. Create, krijoj. Protect. Protect, mbroj. Temple. Temple. Temple, a building where people go to pray. Dedicate. Dedicate, to make in honor of somebody or something, to dedikosh. Sailor. Someone who works or sails ships, pra marinar. Trader. Trader, someone who sells or buys things, dikush që shet edhe blen gjëra. Field. Field, a piece of land with crops or grass, pra fush. Raise. Raise, to keep animals on the farm, të rritësh kafsh në ferm. Rule. Rule, to control an area, usually as a king or a queen, pra të sundosh. Palace. Palace, a house where the king or queen live. Pallati ku jetojnë mbretëresha. Fountain. Fountain, a garden or park decoration used usually with water inside, do të thotë shatërvan. Earthquake. Earthquake, a strong movement of Earth's surface, pra tërmet. Disappear. Disappear, to become impossible to find, zhduket. Survive. Survive, not to die, to continue to live, të mbijetosh. Empire. Empire, a group of countries that an emperor rules, të thotë perandori. Sink. Sink, to drop below the surface of water, mbytesh. Destroy. Destroy, to damage something badly, të shkatërrohet keq, diçka që shkatërrohet keq. Tani dëgjoni dhe ndisni në librin tuaj. The Lost Island of Atlantis. The myth of Atlantis dates back to 355 BC. In his book Timaeus, Plato, a Greek philosopher, wrote about an island in the Atlantic Ocean. Atlantis was a peaceful and rich country. Poseidon, the Greek god of the sea, created and protected it. The capital city. The capital city of Atlantis was amazing. In the center, there was a temple dedicated to Poseidon. Inside the temple stood a gold statue of Poseidon driving 6 horses. The people. The people were very rich. They were mostly sailors and traders. They had large ships and sailed all around the world. Some people were farmers and worked in the fields. They also raised cows and sheep. The kings. The kings who ruled the island lived in beautiful palaces. Their walls were covered in gold and silver. There were also lovely statues, paintings, and fountains in the palaces. The earthquake. People lived happily until one day a terrible earthquake happened. The island disappeared into the ocean. Only a few people survived to tell the story of the great empire. Did Atlantis exist? There are many theories about where Atlantis was. It was either near the Azores or in the Mediterranean Sea near Sardinia, Crete, Malta, or Santorini. It seems that the area between Santorini and Crete in Greece is the most probable. Many people believe Atlantis sank at the same time a great earthquake destroyed the island of Santorini. Okay, the translation out e përkthimi. Miti I Atlantikës daton që prej shekullit 355, vitit 355 përpara erës re. Në librin e tij Timaeus, Plato, një filozof grek, shkruajti për një ishull në Oqeanin Atlantik. Atlantisi ishte një vend paqësor dhe I pasur. Poseidoni, perëndia greke e detit, e krijoi dhe e mbronte atë. Kryeqyteti I Atlantisit ishte I mrekullueshëm. Në qendër kishte një tempull dedikuar Poseidonit. Brenda tempullit qëndronte një statuj e artë e Poseidonit që ngiste 6 kuaj.
Njerëzit. Njerëzit ishin shumë të pasur, ata ishin kryesisht marinarë dhe tregtarë. Ata kishin anije të mëdha dhe lundronin përreth gjithë botës. Disa njerëz ishin fermerë dhe punonin në fusha. Ata gjithashtu rrisnin lop dhe dele. Mbretërit që sfundonin në ishull jetonin në vende të bukura. Moret e tyre ishin mbuluara me arë dhe argjend. Kishte gjithashtu statuja shumë të këndshme, piktura dhe shotërvane nëpër pallate. Tërmeti. Njerëzit jetonin të lumtur derisa një ditë një tërmet i tmerrshëm ndodhi. Ishulli u zhduk në oqean. Vetëm pak njerëz mbijetuan për të treguar historinë e kësaj perandorie të madhe. A ka jetuar Atlantisi? A ka ekzistuar Atlantisi në të vërtetë? Ka shumë teori rreth vendodhjes së Atlantisit. Ka qenë ose pranë Azoreve, në detin Mesdhe, pranë Sardenjes, Kretës, Maltës ose Santorinit. Më e mundshme duket është zona midis Santorinit dhe Kretës në Greqi. Shumë njerëz mendojnë se Atlantisi u mbyt në të njëjtën kohë që një tërmet i fortë shkatërroi dhe ishullin e Santorinit. On exercise number 2, you are going to read the text and answer the question. So read the text again and answer the question. Lexojeni edhe një herë tekstin dhe përgjigjeni pyetjeve. On exercise number 3, ask and answer question based on the text. Use the words and the past simple. Pra është një detyrë në cilën ju do të bëni pyetje të tjera rreth tekstit dhe do t'i përgjigjeni atyre por duke përdorur kohën e shkuar. Exercise number 4, narrating past events. Si të tregojmë ngjarjet e të shkuarës. Read the text again. Use the verbs below to write a summary of the text. Pra ne shkruajmë një përmbledhje të tekstit duke përdorur këto foljet në kohën e shkuar. Dhe fillojmë për shembull Poseidon, the Greek god of the sea, created and protected Atlantis. Then you can use the other verbs. Mund të përdorni foljet e tjera për të vazhduar vërtimin e historisë. Exercise number 5, the usage of there was and there were. Që është ekuivalente me there is dhe there are në të tashmen, pra ka ose ka në njëjës, ka në shumës, kjo është kishte, për shembull, ose ishte. There was a big temple in Atlantis, ishte një tempull i madh në Atlantis. There were paintings in the palaces, kishte piktura nëpër pallate. Was there an earthquake near Santorini? Ndodhi një tërmet pranë Santorinit. Were there any animals in the Atlantis? A kishte kafsh në Atlantis? Pra ne kuptojmë që there was përdoret për njëjsin në të shkuarën dhe there were përdoret për shumësin. Për të bërë fjali pyetje ne thjesht vendosim was përpara there ose were përpara there për shumësin. Është tepër e thjeshtë si gramatik. Exercise number 6. Write 4 things to remember from the text in 5 minutes. And exercise number 7 is imagine you lived in Atlantis. Imaginoni sikur keni jetuar në Atlantis. Decide who you are. For example, you may be a king, a farmer, a sailor, or a trader, and write a diary entry, 50 words, about what you did last Monday. Pra ju mund të imaginoni veten si një mbret, fermer, një marinar ose një tregtar për të shkruar një hyrje ditare në lidhje me atë çfarë keni bërë të hënën e kaluar. Pra është një shkrim imagjinar. That was all for this lesson. See you next time. Goodbye.